Kryeministri Edi Rama thot në një intervistë për televizionin italian La Sette se vonesat në hapin e kampit refugjatëve në Gjadër nuk kanë lidhje me qeverinë shqiptare pasi ndërtimi dhe administrimi i përket palës italiane. Gjermania është vendi europian i radhës që e sheh me interes marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët. Mediat pranë Brukselit shkruajnë se brenda koalicionit qeverisës kërkohet që ky model të shtrohet për diskutim. Janë zbardhur shkeljet që Ministria e Arsimit gjeti gjatë kontrollit në Kolegjin Universitar Wisdom, për të cilin ka nisur procedurat e mbylljes. Një nga shkeljet ishte dhënia e diplomave edhe për degë për të cilat ai nuk ishte licencuar. Qëndrimi i vizitorëve të huaj në hotele dhe struktura akomoduese njohu rritje me 53% në Korri, ku numrin më të madh e patën turistët nga Kosova, Polonia dhe Italia. Tur operatorët thonë se prenotimet janë të larta edhe për vjeshtën. Ministri i Mbrojtjes së Kosovës e Jug Maqedonisë si paralajmëron se ngjarja e Banjskës mund të përsëritet pasi autorët janë të lirë në Serbi e deklaron se siguria në veri është e kërcënuar pasi Beogradi vijon të mbajë forcat ushtarake në kufi. Ushtria izraelite bombardon pozicionet e Hezbollahut në jug të Libanit duke vrarë 8 persona dhe plagosur 59 të tjerë. Në mesin e të vrarëve është dhe komandanti i lartë i Hezbollahut Ibrahim Akil. Sulmi vjen pas valës buzëtorë të shpërtimeve në mjetet elektronike të komunikimit. Me mbroma të gjithëve, mirë se vinë në lajmet orës 19:30 minuta, këtu në Klan do të jemi bashkë si çdo mbrëmje për të njohur me gjitha zhvillimet kryesore. Kryeministri Edi Rama në një intervistë që ka dhënë për televizionin italian La Sette thotë se vonesat në hapjen e kampit të refugjatëve në Gjadër nuk kanë lidhje me qeverinë shqiptare pasi ato administrohen nga Italia. Rama shpreh se marrëveshja u diskutua gjatë dhe para finalizimit me kryeministren Meloni. Ja se çfarë detajesh të tjera ka dhënë kryeministri në këtë intervistë. Viva Giorgia Meloni! Italiane po i kushtoi një vëmendje të veçantë shtyrjes së vazhdueshme të hapjes së kampit të refugjatëve në Gjatër. I fundit që i ka dhënë hapësirë kësaj çështje është emisioni i njohur Piazza Pulita në televizionin La Sette. I pyetur për vonesat, kryeministri Edi Rama thotë se i gjithë operacioni është në dorë të palës italiane. Konkretisht dhe çdo gjë tjetër janë llogari që i bën qeveria italiane. Shqipëria nuk ka asnjë kosto, Shqipëria nuk ka asnjë përgjegjësi ligjore. Shqipëria ka dhënë gatishmërinë e saj të mikpresë për atë që është një operacion italian në një territor që do të menaxhohet komplet nga Italia. Rama thotë se marrëveshja në fjalë është diskutuar gjatë përpara finalizimit. Nuk ishim në plazh duke parë yjet dhe romantikisht doli kjo ide. Ishte ndryshe. Ka pasur një diskutim më herët. Mohoi që këtë verë të kishte pasur një takim me kryeministren italiane dhe shpjegoi sërish raportin e tij të mirë si një kryeminister i majt me një përfaqësuese të sëdjathës ekstreme si Meloni. Kush e njeh nuk mund të mos ketë një marrëdhënie të mirë me të. Ajo është një person shumë i vërtetë dhe shumë e drejtë për drejtë. Nuk ka rëndësi nëse kryeministri i Italisë është i djathtë, i majt, demokristian, legist apo çfarë do qoftë. Është kryeministri i vendit më afër nesh, më mik me të cilin Shqipëria është e lidhur përjetësisht. Për mua ideologjit kam dekur kur ka rënë muri i Berlinit. Rama foli dhe për vizionin e tij për të ardhmen në Shqipërisë. Kur më pyesin si do të jetë Shqipëria e së ardhmes, dhe ka shumë nga ata që mendojnë se një ditë ne do të jemi si Gjermania, unë ju them, shikoni Italinë. Ajo është Shqipëria e së ardhmes. Edhe në një intervistë që pati një ditë më parë për rritin televiziv Euronews, Rama përsëriti se marrëveshja me Italinë për emigrantët nuk do të përsëritet me asnjë vend tjetër. Kjo është një marrëveshje ekskluzive me Italinë, sepse ne i duam të gjithë, por me Italinë kemi dashuri të pakushtëzuar. Për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për pritjen e emigrantëve, shfaqi interes dhe kryeministri britanik Keir Starmer gjatë vizitës që zhvilloi në Itali. Dhe punimet për pritjen e emigrantëve të palishëm në Lezhë kanë përfunduar në Shëngjin, ndërsa janë ende duke vijuar pranë në kampin e Gjadrit, sa kaj zona është marrë në administrim nga ana e karabinierëve italian. Shohim se çfarë po ndodh atje në terren. Po vijon me ritme të shpejta puna për ndërtimin e kampit në zonën e Gjadrit në Lezhë.
Ndërkohë punimet po konsistojnë në ndërtimin e murit rrethues, kanalizimeve, por edhe ndriçimit, ndërsa autoritetet përkatëse ende nuk kanë një datë se kur pritet që të vinë refugjatët. Zona brenda kampit është marrë në administrim nga karabinierët italian, ndërsa për zonën e jashtme përreth pritet të ngrihet një strukturë e posaçme nga policia e shtetit. Këta të fundit do të bëjnë edhe mbikëqyrjen e territorit të jashtëm të kampit. Punëtorë dhe mjete po punojnë përgjatë 24 orëve, por ka ende edhe pak punë për përfundimin e kësaj strukture brenda bazës ushtarake të Gjatrit. Filmimet brenda ambienteve të kampit janë të ndaluara, por siç duket edhe nga pamjet e siguruara nga televizioni Klan, pjesa më e madhe e dy strukturave kanë përfunduar dhe aktualisht po punohet për rrethimin, sistemimin e ambienteve të brendshme dhe lidhjen e energjisë elektrike si dhe sistemet e kanalizimeve. Ndërkohë, njëta gjë nuk mund thuhet për qendrën pritëse të refugjatëve në zonën e Shëngjinit, pasi në të punimet kanë përfunduar. Gjermania është vendi europian i radhës që e sheh me interes marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët. Mediat pranë Brukselit shkruajnë se brenda koalicionit qeverisës në Gjermani kërkohet që ky model të shtrohet për diskutim. Marrëveshja për emigrantët mes Shqipërisë dhe Italisë shihet me interes edhe në Gjermani si mënyrë për të dekurajuar një herë mirë dyndjet e pakontrolluara të emigrantëve të jashtëligjshëm. Portali Euractiv i profilizuar për çështjet europiane shkruan se brenda qarqeve të qeverisë gjermane kjo marrëveshje shihet si një prej modeleve më të mira për të ndjekur. Brenda qeverisë gjermane ka zëra që kërkojnë që ky model të shtrohet për diskutim, si në rrafshin dy palësh, që Gjermania të arrijë një marrëveshje të ngjashme me një vend jashtë Bashkimit Evropian, ku të kryhet vlerësimi kërkesave që meritojnë azil, ose në rang evropian ku negociator të jetë vetë Komisioni Evropian. Siç shkruan Euractiv, modeli ngritjes së qendrave të përpunimit të kërkesave për azil jashtë kufive të Unionit është hedhur si propozim që në negociatat për formimin e koalicionit aktual qeverisës në Gjermani në vitin 2021, ndaj dhe shembulli konkret që është materializuar në marrëveshjen mes Tiranës dhe Romës, shihet pozitivisht veçanërisht nga socialdemokratët gjermanë, partnerët e mëdhenj të këtij koalicioni. Interes për këtë model ka shfaqur më herët edhe presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, si dhe kryeministri britanik Keir Starmer. Kryedemokrati Sali Berisha në një intervistë që ka dhënë për emisionin Opinion këtu në Klan ka thënë se me ardhin në pushtet të Partisë Demokratike, kryeministri i ri do zgjidhet me referendum. E deklaroi se zgjedhjet e ardhshme do të dilet në një koalicion me Partinë e Lirisë. Lideri i opozitës Sali Berisha u përgjigj me anë të një videoje së regjistruar paraprakisht pyetjeve të gazetarit Blendi Fevziu për emisionin Opinion mbi zhvillimet e fundit politike, si dhe për mënyrën se si do të dalë opozita në zgjedhje. Berisha e ka cilësuar si primare që në zgjedhje të shkohet me një qeveri teknike pa Edi Ramën kryeministër. Ne po përgatitemi për të nisë një betejë të pandalshme gjerë në krimin e qeverisë teknike. Përndryshe, zgjedhjet janë të ekzekutuara, janë të përfunduara pa u zhvilluar. Kryedemokrati ka sqaruar edhe arsyet se pse në listën e krerëve politik të opozitës në 12 qarqe mungonin gratë. I diktuar për fat keq nga një realitet në këtë kontekst, ndofta llogarit nuk janë mirë, por është gjykuar të jenë burra të cilët të përballen me realitetin. Teksa në zgjedhje garanton se do të dalë me aleatin e tij Ilir Meta. Me zotin Meta unë kam raporte shumë të mira dhe bashkëpunimin zgjedhje do të jetë i ngushtë. Teksa shprehet se në listën e deputetëve të opozitës do të ketë emra të rinj, duke i zgjatur dorën edhe demokratëve të tjerë që t'i bashkohen kundër Ramës, i jep këtë përgjigje nëse vajza e tij, Argita, do të përfshihet në Partinë Demokratike. Kjo është çështje krejtësisht personale e Argita Berishës dhe jo e Sali Berishës. Për herë të parë, kryedemokrati ka deklaruar se me fitoren e zgjedhjeve nga ana e PD-s, fton cilin do ta sfidojë për postin e kryeministrit të ri të vendit me anë të një referendumi. Do ftoj unë cilin do që dëshon ta sfidoj Sali Berishën në votën e qytetarëve për kryeministër. Një risi moderne, modernissima, kjo në funksionimin e një opozite. Sa u përket akuzave të ngritura ndaj tij për çështjen e privatizimit të kompleksit Partizani, për të cilën akuzohet për korrupsion pasiv, Berisha i ka cilësuar si një piramidë mashtrimi dhe shpifjeje. Sot për 8 orë në Komisionin Parlamentar, ritmor parlamentar për koncensionin e sterilizimit, ka dëshmuar ish zëvendës Ministri Shëndetësis Klodian Riepaj, i cili po qëndronë në burg për e më shumë se një vitër para Komisionit, a i ka mohuar të ketë abuzuar me detyrën. Me
Me pranga në duar ish zëvëndës Ministri i Shëndecis, Klodian Riepaj, erdi në kuvend për të përbalur për plot 8 orë, me pyetjet e antarve të Komisionit Hetimor për përgjegjësit e ti për dy koncensionet, e sterilizimit dhe check-upit. Duke mohuar abuzimin me detyrën, Riepaj shpjegon pse u vendos të shkohej drejt një koncensioni për sterilizimin. Keni bërë ju llogaritjen sepse një mjek që erdhi dhe dëshmoi në këtë komision tha që kushtonte 2.4 euro sterilizimi i seteve. Ju e keni dhënë 400 euro shkon bashkë me TVSH. Që ju po thoni sa kushton sterilizimi i seti? Un po them sa kushton një ndryrje kirurgjikale. Nuk sa mund të jetë vlerë, po si do japim vlerën? Afrofe. Po, ka ju flisni për një gjë tjetër, un flas për diçka tjetër. Jo, mas harruar. Nuk flasim, nuk mund të krahasojmë mund me qepën. Sa... Ish zëvendës ministri aludojse ndaj tij është montuar një akuzë për një vepër penale që nuk e ka kryer. Që në 2016 që hetohem, nuk është lënë gjë pa hetuar. Nuk shikohet bari, po shikohen mullarët e kashës për të kërkuar në gjilpër, dhe kur nuk është gjetë gjilpëra, është marrë fije kashës dhe është bërë gjilpër. Pavarësisht se prej afro 13 muaj shëndodhet në qeli, Riepajt nuk i ka ikur sensi humorit. Më falë se kështu e kam zërin, se kam shumë kohë pa folë atje në burg, nga që janë më të fortë se unë në Riurt. Nuk munguan debatet dhe mesantarve të komisionit, duke çuar dhe në ndërprerje të seancës dëgjimore me ish zëvendës ministrin. A do mlini të seroj edhe njërë? Dhe po shkeli jo, procedurat e regullat. Klodian Riepaj është arestuar si pjesë e një dosje ku i akuzuar është edhe ish ministri Ilir Beqaj. Por ky i fundit dryshe nga ish zëvëndës ministri i ti, është me masën detyrim paraqitje për këtë çështje, ndërsa është i arestuar për dyshimet se ka abuzuar me fondet e SASPAK. Kryeministri Edi Rama gjatë një takimi që zhvilloi në shkollën profesionale të Elbasanit tha se nevoja për punonjës të kualifikuar në Shqipëri është alarmante, sipas tij dhe sipërmarrësit e kanë kuptuar rëndësinë e punësimit të punonjësve të kualifikuar, ndaj dhe po prirën që të punësojnë të rinj që vinë nga shkollat profesionale. Në shkollën e Elbasanit ka një larmim programesh, ndërkohë që po zbatohet sistemi dual, ku aktualisht janë rreth 300 biznese që ofrojnë praktikë mësimore për të gjithë nxënësit. Tërkohës, vendës kryeministre Belinda Balluku ka marrë pjesë në takimin e ministrave të transportit të Bashkimit Evropian, ku ka kërkuar që Brukseli të përshpejtoj proceset për realizimin e projekteve infrastrukturore në Ballkan. Vonesat kohore për realizimin e projekteve infrastrukturore të financuara nga Bashkimi Evropian po shqetësojnë Shqipërinë. Këtë qëndrim zëvendës kryeministre Belinda Balluku e paraqiti gjatë takimit të zhvilluar në Budapest mes ministrave të transportit të vendeve të BE-s. Ajo për të cilën ne shqetësohemi dhe këtu i referohem të gjithë vendeve tona fshinje, është koha e gjatë dhe burokracia që merë një projekt për të realizuar. Balluku thekson se qëndrimi i saj gjeti për kraje në këtë takim. Jam djerë për të drejtën shumë mirë për faktin se zëvëndës kryeministri Salvini kam bështetur gjithashtu këtë tes që vëndet e bashkimit e Europian duhet kënë një fokus të veçan në zhvillimin e zonës së Balkanit për endimor. Numri 2 i qeverisë bërë të ditur se në këtë samit me Ministrin e Infrastrukturës të Kosovës, Libor Naliu, ka diskutuar edhe për ecurinë, një prej projekteve më të rëndësishme kombëtare, atë që do të lidhë Shkodrën me Gjakovën, e kurudhën e re që do të bëhet pjesë e korridorit të 10 duke i dhënë Shqipërisë dy aksese, në korridorin e 8 përmes Maqedonisë së Veriut dhe në korridorin e 10 përmes Kosovës. Një aksident automobilistik sa po ka ndodhur pas ditën e kësaj të premteje në aksin Lezhë-Shëngjin, ku janë përfshirë 3 automjete dhe përpasoj 2 persona kanë mbetur plagosur. Në aksident u përfshi dhe një furgon me shtetas polak, por pa shkaktuar probleme për pasagjerët që po udhthonin. Burimet bëjnë me dije se shkak është bërë devijimi që ka tentuar të bëjë një drejtues i një prej automjeteve për të shmangur një kanal uji. Ndërkohë janë zbardhur dhe shkeljet që gjeti Ministria e Arsimit gjatë kontrollit në Kolegjin Universitar Wisdom, për të cilin ka nisur dhe procedurat e mbylljes. Zëvendës Ministria e Arsimit Ana Kapaj thotë se një nga shkeljet ishte dhënja e diplomave për degë që nuk ishin të licencuara. Diploma masteri për edukimin special në arsimin para universitar pa pasur leje, është kjo një nga shkeljet e evidentuara nga grupi i punës pran Kolegjit Wisdom. Zëvendës Ministri i Arsimit Ana Kapaj thotë se ky kolegj nuk ka pasur program studimi të licencuar në këtë fushë. Ka një mungesë të regjistrave themeltar dhe përveç mungesës, ne na rezulton që të mos kemi pasur asnjë kërkesë nga ky institucion për të pajisur me këta regjistra.
diçka tjetër. Është lëshimi një dokumenti në lidhje me një master edukimi special për arsimin parauniversitar, për të cilin Ministria e Arsimit dhe Sportit nuk ka asnjë dieni. Në Shqipëri operojnë 40 institucione të arsimit të lartë publik dhe privat, është mbyllur kontrolli për 24 prej tyre, ndërsa vijon procesi për 16 të tjera. Sipas Kapajt, nga kontrolli ushtruar në këto universitete nuk janë vëritur problematika madhore. Nuk ka në mas të madhe problematika të theksuara. Sugjerimet kanë qenë në nivelin e përditësimit të rregulloreve, verifikime për ngarkesat mësimore, për stafin akademik. Prokuroria e Tiranës nisi hetimet për Kolegjin Universitar Wisdom për dyshimet se aty janë falsifikuar dhe shpërndarë në këmbim të vlerave monetare dokumente shkollore. Hetimet janë regjistruar në muajin korrik pas një kallëzimi të bërë nga ish rektori i këtij universiteti, Bajram Hasa. Edhe autoritetet italiane kanë hapur një hetim për këtë çështje duke vënë në prangë nga 9 persona. Gjykata e posaçme ka nisur gjyqin për ish kryebashkiakun e Lushnjës, Fatos Tushën, të cilin SPAK-u akuzon për fshehje pasurie. Dosja ndaj tij kaloi për gjykim themeli sipas kërkesës së bërë nga prokuroria e posaçme që evidentoi fshehjen e një apartamenti prej tij në Vlorë. Tushë më herët është dënuar për shpërdorim detyre dhe shkelje të barazisë në tendera, dënim që e ka shlyer në 4 nëntor. Tushë pritet të përballet me një tjetër kërkesë dënimi ndaj tij për çështjen e re. Dhe gjykata e posaçme ka dënuar me 12 vite burg Paul Agustin Dedën për trafik të lëndëve narkotike si pjesë e një grupi kriminal. Me të njëjtën mas dënimi, gjykata ka vlerësuar dhe Leonida Sejdiajin dhe Hamid Seferin për shkak të gjykimit shkurtuar, ata do të vuajnë 8 vite heqje lirie. Deda ka qenë një nga shoqëruesit e Sajmir Tahirit gjatë kohës kur ai ushton detyrën e ministrit të brendshëm. Është zbardhur skema se si 22 efektiv të policisë rrugore përfitonin nga gjobat që u vendosin drejtuesve të mjeteve duke mos bërë shlyerjen e pagesave. Gjithçka duket se është zbuluar nga një shtetas kosovar. Denoncimi i bërë nga një qytetar nga Kosova se një gjob që kishte paguar nuk rezultonte e shlyer, ka nisur hetimin që çoi në masa sigurimi. 22 efektiv policie të njësisë operacionale për sigurinë rrugore dhe sigurisë autostradave. Ata dyshohen për vjedhje dhe shpërdorim detyre. Sipas hetimeve të kryera nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore në 9 muaj, kanë kaluar në sit një sër rastësh të ngjashme të kryera gjatë vitit 2023. Në 160 raste efektivët e policisë të marrën hetim, u kanë marrë shoferëve të huaj parat, por duke mos bërë më pas shlyerjen për gjoba që varionin nga 20 deri në 50.000 lekë. AMP tha zyrtarisht dje se punonjësit e policisë kanë keq përdorur aksesin në sisteme dhe databazat e policisë së shtetit. Ata konstatonin shkeljen, administronin shumën monetare, duke i dhënë drejtuesit të mjetit proces verbalin përkatës dhe në vijim nuk kryenin arkëtimet. Dhe kjo gjë është bërë me qëllim për përvetësimin në mënyrë të palishme të vlerave monetare nga gjobat administrative në shumën prej 2.2 milion lekë. Qëndrimi i vizitorëve të huaj në hotele dhe në struktura akomoduese ka njohur një rritje me 53% për Korrikun, ku numrin më të madh e patën turistët nga Kosova, nga Polonia dhe nga Italia. të huaj kanë qëndruar në hotele dhe struktura të ngjashme për gjatë muajit korrik në Shqipëri. Të dhënat e Instat tregojnë se në krahasim me vjet këto korrik janë raportuar 53% më shumë vizitor. Sipas kryetarit të Unionit Turistik Shqiptar, shifrat e këtij viti atribuohen edhe formalizimit në rritje të tregut. Vjet institucionet përkatëse nuk kanë pas atë vëmendjen që të deklarohet numri i sakt i pushuesve të huaj, domethënë në sektorët e mëdhosë. Shumica e të huajve rezulton se kanë qëndruar në rajonin qendror të vendit, ku përfshihet edhe Tirana, që është kthyer në një destinacion turistik gjithvjetor. Dhe ndoshta është vetmi destinacion që edhe gjatë sezonit verorit ka pas ture kulturore me shumicë. Ajo që vjetër e është se rritja në qëndrimeve në Korrik është ngadalësuar. Nëse vjet pati një rritje me 42%, këtë Korrik ishte me 21%. Shumica e turistëve që kanë qëndruar në hotele janë shqiptarë të Kosovës, pasuar nga polakët, italianët dhe gjermanët. Se i përket pritshmërive për vjeshtën, prenotimet e deri tanishme flasin për shifra pozitive. Tetori, nëndori, dorë, më në pjesë e vjeshtës ka pashu një rritje, sepse në këtë periud kemi turët kulturore. Në Shqipëri në muajin korrik kanë hyrë 1.8 milion të huaj dhe rezulton se vetëm 13% e tyre kanë qëndruar në hotele dhe struktura të ngjashme.
Një studim i ri mbi kërkimet online që kanë bërë qytetarët britanik duket se rendit Shqipërinë në krye të këtij klasifikimi, sipas Daily Express, Shqipëria lë pas në këtë renditje pra të kërkimeve online Spanjën, Portugalinë dhe Islandën. Në mediat britanike vijon një hona e bumit turistik që ka njohur Shqipëria. E fundit është Daily Express, që në një shkrim të sajën thotë se vendi mahnitës për të huajt me ujrat kaltër dhe çmime të lira po njeh një rritje masive të popularitetit. Shkrimi sjell të dhënat që ekspertët kanë bërë për kërkimet në Google të qytetarëve britanik për 250 vende në 12 muajt e fundit, ku janë futur fjalët kyçe, pushime, fluturime dhe udhëtime. Ky ulumtim zbuloi se Shqipëria është ndër destinacionet më të kërkuara për udhëtarët e Mbretërisë së Bashkuar. Për fjalët pushime në Shqipëri, numërohen mesatarisht mbi 37.000 kërkime online në muaj nga britanikët, duke lënë pas Spanjën, Portugalinë dhe Islandën. Tabloidi britanik shkruan se nuk është e vështirë të kuptohet pse kjo rritje e popularitetit për vendin e vogël ballkanik. Në krye të dëshirave të britanikëve janë vendet e ngrohta me diell, që të arjen lehtë dhe me çmime të favorshme, dhe Shqipëria i përmbush më së miri të gjitha këto kritere. Daily Express sugjeron jugun me plazhet e Gjipes, Dërmiut dhe Vunoit, por pa lënë mënjanas Ksamilin që krahasohet gjerësisht si Maldivet e Europës. Ministri i Mbrojtjes i Kosovës, Ejup Maqedonci, thotë se ngjarja e Banskës mund të përsëritet pasi autorët janë të lirë në Serbi e deklaron se siguria në veri është e kërcënuar. Vazhdon të ekzistojë rreziku potencial që grupet armatosura të përkrahura nga strukturat në Serbi mund të përsërisin sulmin terrorist në Kosovë me synime politike, si ai Banskës së vitit të kaluar, ka paralajmëruar ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci. Përderisa grupet armatosura dhe grupet e tjera kriminale dhe terroriste çarkullojnë të lira në Serbi, për më tepër trajnohen dhe zhvillojnë aktivitete atje, vlerësojmë që prap mund të ketë rreziqe të ngjashme. Sipas tij, Serbia vazhdon të mbajë rreth 70% të kapaciteteve të saj ushtarake në jug dhe 48 baza të ushtrisë dhe gjandarmërisë serbe përgjatë vijës kufitare me Kosovën. Po thelbi i kërcënimit ushtarak të Serbisë është gjithmonë politik. Serbia po vazhdon të ketë çështje hegemoniste në raport me Republikën e Kosovës. Ai konsideron se aktivitetet ushtarake të Serbisë përfshir blerjen e armëve dhe prodhimin e tyre janë kërcënim jo vetëm për Kosovën. Ushtria izraelite ka bombarduar pozicionet e Hezbollahut në jug të Libanit, duke vrarë 8 persona dhe plagosur 59 të tjerë, dhe në mesin e të vrarëve është komandanti i lartë i Hezbollahut Ibrahim Akil. Komandanti i lartë i Hezbollahut Ibrahim Aqil, sipas agjensisë së lajmeve Reuters, u vra të premten gjatë bombardimeve të Izraelit në rajonet jugore të Libanit. Ai u vra ndërsa ishte në një takim me pjesëtar të njësive elit, Raduan të Hezbollahut. Sipas hartës, Aqil u lirua nga spitali këtë të premte pasi u plagos nga shpërthimi i biperave. Ai ishte antar i lartë i Këshillit të Xhihadit, organi më i lartë ushtarak i Hezbollahut, dhe kërkohej nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi në vitin 1980 kishte marrë peng ushtar amerikan dhe gjerman në një kazerm në Beirut. Washingtoni kishte vendosur shpërblimin 7 milion dollar amerikane për kapjen e tij. Në sulmin e ndodhur në jug të Libanit, sipas Ministrisë së Shëndetësisë libaneze, bilanci i viktimave është arritur në 8 të vdekur dhe 59 të plagosur. Sulmi i Izraelit shkaktoi një tjetër goditje ndaj Hezbollahut, pasi grupi pësoi një sulm të paprecedent në fillim të kësaj jave, gjatë të cilit pajisje elektronike të njohura si beeper, si dhe radiomarse të përdorur nga anëtarët e grupit shpërthyen duke vrarë 37 persona dhe plagosur 3000 të tjerë. Një kopësht i ri i ështëuar njësisë nr. 1 në Tiranë, kryebashkiaku Velia tha se kjo administratë është e përkushtuar në përmirësimin e kushteve për më të vështirë. Përurohet kopshti Ylberi në njësi nr. 1. Në përurimin e ndërtesës së re, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, tha se ky kopësht tregon vizionin e kësaj administrate, e cila njihet për transformimin e shkollave, kopshteve dhe çerdheve. Kjo nuk është një hapësirë për të parkuar 180 fëmijë gjatë ditës. Kjo në fakt është një ndërtim komunitar, është një moment ku fëmijët bëjnë skuadër, ku mësojnë këto aftësinë baza. Ky shtator ka qenë jashtëzakonshëm për Tiranë. Me hapur disa shkolla të reja, do të vazhdojmë të shtojmë kopshtet
Velia u ndalë edhe tek zonat ku bashkia nuk ka prona, për të cilat thas do të merren hapësira me qira për ndërtimin e kopshteve dhe çerdheve. Sigurohemi që dhe në disa hapësira tjera, sidomos në këto zonat periurbane, zona e freskut, zona e lagjës Rilindja, zona e liçenit that, ne të shkojmë në një sistem ku në pamundësi për të pasur ndërtesat tona në tokë tonë, ne të marrim ato me qira. Velia tha se një vëmendje veçantë po i kushtohet edhe ngritjes së një qendre e cila do ndihmojë fëmijët me aftësi të veçanta. Në çdo pasqyrë na sheh mëkati, është ky libri më i ri i publicistit dhe poetit Preç Zogaj, një përmbledhje më të mirave të 40 viteve të fundit. Ky është botimi i ri i poetit dhe publicistit Preç Zogaj, por që përmbledh poezitë e tij më të mira të shkruara përgjatë jetës, që nga vargjet e krijuara në rini deri tek ato që ka hedhur në letër vitet e fundit. 40 vite krimtari në poezi, sjell në një botim që ka zgjedhur ta quaj Në çdo pasqyrë na sheh mëkati, jo rastësisht. Ky varg Në çdo pasqyrë na sheh mëkati përkufizon një raport jo vetëm religjioz, dhe më shumë se religjioz me gjithë jetën që na rrethon. Poezitë e rinisë përballë atyre ku arritja artistike e shkrimtarit e ka prekur kulmin, janë ato çka vetë Preç Zogaj evidenton në këtë vëllim, ndërsa poetë dhe miqtë e tij të rrugës letrare evidentojnë ndikimin e penës së Preç Zogajt në poezinë shqipe. Te shkrimtaria ime është, si thonë, integrohet 20 vjeçari te 66 vjeçari dhe anasjelltas në lidhje me ato aspektet estetike të poezisë. Poeti gjithnjë është poet dhe vejushmëria është në gjërat më të bukura. Poezitë e këtij libri i kanë bërë të veta natyrshëm dy temat më mallore të poezisë: temën e dashurisë dhe vdekjes. Në librin Në çdo pasqyrë na sheh mëkati janë përzgjedhur 500 poezi nga lëmi i krimtarisë së Zogajt, si një dhuratë për çdo lexues, por veçanërisht për ata që e duan poezinë. Ishte gjithçka për këtë edicion, qëndroni më tej me klasë.